Sa dasë edhe od strane medija. e shtetit Hillary Clinton vlerësoi Kroacinë si model demokracie në Ballkan gjatë vizitës së saj në Zagreb, pjesë e turneut në rajon. Tet muaj përpara hyrjes së Kroacis në Bashkimin Evropian, Clinton kërkoi që edhe vendeve të tjera që kohasin po vështirësi në kalimin nga tranzicioni në demokraci, Kroacia tu shërbejë si një model. Kroacia është faktori më i rëndësishëm i stabilitetit dhe prosperitetit në rajon, tha krye diplomatia amerikane pas takimit me zyrtarët e lartë vendit, presidenti Ivo Josipovic, kryeministrin dhe ministrën e, e jashtë me Vesnja Pusic. Pas bisedimeve me presidentin Josipovic, Clinton vlerësoj reformat, duke thënë se Kroacia ka bërë përparimet të më dha në luftën kundur korupcionit dhe në sundimin e ligjit. Bisedimet u fokusua në antarësimin e Kroacis në bashkimin e Europian, rolin e saj në NATO dhe forësimin e bashkëpunimit ekonomik me Zagrebit dhe Washingtonit. Në djetor të vitit 2011, Kroacia në një traktat pranimi në bashkimin e Europian, që është miratuar në një referendum popullor një muaj më pas. Për se ti bashkohet bëhes më një korik 2013, traktat janë të përparsimi do të ratifikohet nga 27 vendet antare të bëhes. Lufta kundër korupcionit ishte një nga kriteret kyç për hyrjen e zagrepit në Bashkimin Evropian. Në torin e kaluar për paraqyçi do lish kryeministri i vendit Ivo Sanader me akuzën e korrupsionit dhe përfitimit në mënyrë të palishme të miliona eurove.